Gjatë aktivitetit organizuar në kuadër të javës Europos në Shkodër, është organizuar edhe një takim me student të Universitetit të Shkodrës. Një nga studentët e Fakultetit të Drejtësisë I është drejtuar ambasadores Vlahutin se në Shqipëri drejtojnë banda dhe një qeveri e kapur nga krime. Ju tha dje që qytetarët e Shkodrës e meritojnë të quhen Europian. A mendoni që do të ishte me vend të thuaj edhe që qytetarët e një vendi në mes të Europës nuk e meritojnë të qeverisen nga një qeveri që I përket që I ngjan më shumë një organizate kriminale mafioze. E them këtë duke pasur parasysh influencën dhe detyrimin moral që duhet të ketë përfaqësuesi I vendeve dhe I vlerave europiane. Por ambasadorja Vlahutin I është referuar zgjedhjeve ku ka deklaruar se fatin e tyre shqiptarët e kanë në dorë me votë. Çfarë duhet është ndryshimi real, e për këtë arsimimi është kyç. Për mua është mjaft e qartë se duhet bërë shumë kur vjen fjala për arsimimin në Shqipëri. Shumë prej kolegëve të mi kanë monitoruar zgjedhjet dhe shumë prej qendrave të votimit janë në shkolla fillore. Dhe është kaq e trisht të shohësh se në të kushte janë këto shkolla. Dhe se sa shumë duhet bërë për fëmijët, për të rinjt, që të jenë jo vetëm në mjedise të përshtatshme, por edhe në kontekste të përshtatshme që të